Në përndryshe, kom kallzu Aurorës, po, prej fillimit që s'ko sen prej meje mësa pi Borës ta vjeqit. Njejt e ki edhe prej Aurorës. Kështu që. Që jo, unë po ta fjaloj me se pjesa humorit, se unë e di me konë rritit në ditën. S'o shirre me këtë qika të shpejtë. Te pjesa e keqkuptimeve, unë e menoj që Te pjesa e humorit që mu e lon hapësirë më keqkuptu. E loj veten prej momentit që unë, mas pari ju them, nëse është të pengu që kjo qasja jam jo se najsen, më është me më thonë edhe nuk e bëj. Edhe në këtë rast Aurora më ka thonë atin që jo, edhe it's okay, kështu që. Po, une, mu dasht me full si banore mrena, se ndryshe është energjia mrena edhe ndryshe është jashtë. Krejtësisht, si person që unë e kom qyrë dhe për jashtë dhe mrena është krejt tjetër. E, qa jo? Ose për me ose për kushtrim që ne kum prit. Unë s'e kum prit, ma shumë e kum prit që kanë me ta bo ty këtë pyetje. Jo, unë thash, u bona pak më mëdese se ti, tash më se ti. Se për që e kesh kuptuar këto, ma herët bile veç sa ta kom nejtë me Jasmin në kurs, Si jo. a me Jasmin. Po. Edhe tha, "Ha, a ka ndodhur diçka i Halimit, a pse ku trish me dikën afër, pikërisht keme dalë të qkjo, që këto mujna mu keq kuptu shumë Po lehtë. për që ata e bona unë edhe pyetjen, Po për kimi, që mu Ose saru e edhe për kam publikun bu- edhe për E kam krejt. bu buz, Se çfarë fatkeqësisht, thëmë une, e kam bu buz pjesën e pëlqimit. Veç pse rrim dy njerëz bashkë, po më pëlqen, pi pëlqej, po më pëlqen, pi pëlqej. E kanë bastardu. Fatkeqësisht Për qatë- kena këtu shumë fatkeqësisht. banor. Për qatë arsye, unë e thash që Aurora është një si me shokë të Mahallës, që sheshone edhe atje edhe këtu. Fatkeqësisht.